Dhe po të shikosh gjithë historikun e rezolutave, është ajo që u thash. Sa herë kanë këta i problem me vrapë të zhvarrosin kockat deri në Srebrenicë. Pa pritur e pa kujtuar, ju kujtohet Srebrenica. Dhe pastaj hynë në garë, kush kap dhe kush bluan më shumë kocka nga ato të Srebrenicës këtu, në parlamentet e Shqipërisë. Barbar, komplet. Barbar firmato, gjithë. Ju kujtohet Kosova këtyre dhe ju kujtohet Tibia Slobodan Milošević-it, që është në botën tjetër, sa herë që kjo bota këtu, bota reale, ju lëviz tokën në këmbë. Dhe kështu është historia e këtyre rezolutave. Që janë dhe kalama? Jo, në qëse ata janë fëmi, atëherë ne kemi detyrën të respektojmë ata. Dhe unë personalisht do të ndaloj tani fjallën, juve do të ndaloj tani fjallën, sepse hynë në disa fëmijë atje, dhe është mirë të respektojnë ata fëmijët, të gjithë bashkë, thash që farë janë ata, se se kuptohet që farë janë. Jo, fëmijë pash, po thash se mos për shumbull kanë hyrë gabimisht. Kështu që në qofë se ata fëmijë kanë ardhur këtu për të ndjekur ne, atëre ne duhet ndjekim ata. Dakord? Kështu që unë për ndërpres këtu dhe do vazhdoj kur dalin fëmijët. Të nderuar kolegë, nga viti 2013 e sot kam bajt shumë fjalin këtë parlament, po në fakt që paru emocionova pak, dy vajzat e mija 5 vjeçare, Arba dhe Iris, bashkë me grupin e tyre të kopshit, erdhen për të parë punën e mamit, edhe unë për të justifikuar ato mungesat e gjata, lodhjen dhe stresin që qojnë në shpi, me ndimën edhe të kryetares kuvëndit i thash dhe i pranova që mund të vinin. Unë fakt nuk duaj që fmit e mitë merën me politikë. Ato do bëjnë qëfar duen e do asgjedhin vetë se qëfar duen të bëjnë. Po dita sot me në fakt më mbushi akoma më shumë mëndjen që zgjedhja për të marrë me politikë ndoshta nuk është në të ardhmen e fmive shqiptarë me ato që panë dhe dëgjuan në salën e këti kuvëndi. Edi Rama me gjuhën e vjetër që është mësuar në fakt përdor, në kërkon ne që të mos kompleksohemi e të kalojmë të harojmë të shkuarën, ndërkohë që a i gjithmonë e thret të shkuarën, a i e përdor të shkuarën.